Është kënga e Kurbetit, një perle polifoni son kënduar këtu e 50 vite më parë nga grupi folklorik Zagoria, ku spikati si Buçim, zëri Tefta Dudës, zë i pari grupit në një këngë që tematikën e merr nga folklori ynë, në ato pjesë që njihen si këngët e Kurbetit apo diku tjetër dhe këngët e Nizameve. Krahas epikës lirike që në të shumtën e rasteve autorësia ishte anonimati i popullit që krijoi këto vlera. Tefta sot ka kaluar mbi 9 dekada të jetës së saj dhe duket që polifonia dhe kënga e ngulitur thellë në shpirt e mban të re përmes kujtimeve. Tekstin e këngës që u bë dhe mbeti hiti polifonisë e shkroi një bashkëfshatare e saj, Enkas për Teftën. Dhe s'kish si të mos ishte Perl, një këngë shkruar dhe kënduar në Sheper, vendlindja e Çajupit të madh të letrave shqip. Tefta kujton se pasionin për këngën e trashëgoi nga mamaja, por dhe tek burri gjeti të njëjtën familje të polifonisë. Kënga e nënave e motrave shamizeza që prisnin kurbeqarët është unikale në folklor. E kam në gjatë nga mamaja, edhe njerëzit e burrit kanë kënduar, edhe formuan grupin e Kurbetit. E kënduam në zonë, pasaj në rreth dhe duam shumë mirë. Muam çmim të parë. Kur kënduam në skenë dhe unë në interpretimin e këngës Hoqa shamin e zezë nga koka dhe do dhe një shami e bukur, aherë u kënaqën populli, edhe unë vetë. Këngën e Kurbetit e ka bërë Lika Vasi. Ajo ma qeli jetën mua për të kënduar. Unë interpretova bukur ashtu si që kishe bërë ajo fjalët, edhe unë interpretova tamam si që ta konte këngës. Këngët e grupit Zagoria u bën krenari e skenave të festivaleve lokale, kombëtare dhe për mënyrën e interpretimit të hedhjes, marrjes dhe mbajtjes së isos, por një nga paradokset e kohës siç ishte biografia, bëri që kënga e Kurbetit e interpretuar mjeshtërisht nga Tefta Duda në skenën e festivalit të vitit 1973, në vend të saj të ngjitet një tjetër vajzë re po nga Zagoria. Kjo nuk e stepi as pak mjeshtren e polifonisë, që vijoi udhën e suksesit në shumë skena. Neve jeshëm grup, nuk jesha vetëm. Po, populli mbeti i kënaqur dhe më kujton. Edhe unë e kujtoj atë ditë, si kur e kam kënduar sot, si do që kam kaluar 50 vjetë. Jam e lumtur për atë këngë, se ajo mua më kam bajtur gjallë. E kujtoj dhe kënaqem. Popullit ja di për falemderit që e çmoi interpretimin tim. Për këtë zonjë të rëndë të polifonisë festivali Gjirokastrës që do të nisë sot, natën e parë është emocion dhe institucioni ruajtjes dhe trashëgimisë së vlerave tona burimore. Tefta Duda mbetet një zë kumbues i polifonisë dhe një pasuri e gjallë e artit ton popullor, veçanërisht i krahinës së Zagorisë, e pasur në vlera të krimtarisë gojore dhe polifonike. Për kontributin e dhënë në ruajtjen dhe lartësimin e kësaj pasurie të rrallë të kulturës popullore, Bashkia Libohov, virtuozen e polifonisë dhe këngës zagorite, e ka vlerësuar me titullin e lartë Qytetar nderi Zagorisë.